Drejtoria e Kulturës rinisë sportit ka prezentuar sot në një konferencë për media agendën e aktiviteteve që do të realizohen në kuadër të ditëve të kulturës, tashmë një ngjarje tradicionale që mbahet nga viti në vit. Drejtoria Xhemile Murati Shabani ka treguar se këto aktivitete nisin nga 1 qershori në ditën e fëmijëve, vazhdojnë me ekspozita, shfaqje, promovim libri dhe përfundojnë me aktivitete për ditën e çlirimit. Krejt këto aktivitete do të fillojnë me ditën ndërkombëtare të fëmijëve, me një prezantim ekspozues për fëmijë dhe performancë kreative. Fillimisht këto ngjarje do të jenë me një organizim të policisë së Kosovës, e që pjesëmarrës do të jenë edhe FSK-ja, emergjencat, zjarfeksit, kufori, të cilët do të prezentojnë punën dhe aktivitetet e tyre para fëmijëve, por me një atmosferë miqësore dhe shumë argëtuese, po ashtu me shumë aktivitete në ditën ndërkombëtare të fëmijëve, është e përfshirë edhe shoqata e persona me aftësi ndryshe ndikos, por edhe grupi muzikor Kromatika do të sjellë një repertor të veçantë me koncertin e tyre në Galerinë e Artëve në komunën e Ferizaj, ndërsa në Teatrin e Qytetit Adriana shfaqja teatrore për fëmijë Libri Magjik do të na udhëheqë në botën e mrekullueshme të magjisë së fëmijëve. E pastaj, pas ekspozitës me fotografi nga Arbesa, Musa dhe Mural Fest, e cila do të realizohet me datën 2 qershor, në një ditë tjetër do të vazhdohet me një aventurë kulturore me shfaqje për shkollat fillore, organizim ky nga shkolla Gjon Sereqi, kështu që do të vazhdohet me organizimin e një sofre tradicionale pastaj, kushiet artistike dhe po ashtu sofra jone për bashkë shqiptare. Do të na bashkoj pra ansambli artistik i këngëve dhe valeve kastriotët do të sjellin interpretimet e tyre në sofrën tradicionale. Gjithashtu do të vazhdohet edhe me aktivitete tjera, si që është aktiviteti Historia e Suksesit, njoja e një artisti të rim, pasta do të jetë shfaqja teatrore 4 trëndafile, me regjin nga Letre Gjepi dhe do të kemi promovimin e librit Shtektim në Berat dhe nga Berat Luzha, ndërsa shkolla digitale me një bashkëpunim do të na përshkruaj kodet informative me një event të pazakon deri më tani, me një festival të kodimit, ku do të paraqesin kodfestin. Gjithashtu, tani më ekspozita kolektive artit pamor, që dihet që tashmë është tradicionale, do të jetë një organizimi për bashkët i galerisë artëve dhe shoqatës artistëve figurativ Zef Kolombi, ku kjo ekspozit do të ketë karakter garues, por gjithashtu dhe dita e shkollës së artëve Qesk Zadeja do të festohet me një manifestim kulturor të veçantë, ku nxënësit e kësaj shkolle kanë përgatitur një koncert të veçantë, gjithashtu edhe një ekspozitë të punuar me kujdes dhe pasion. Edhe Zyra për Trashëgimi dhe Muze do të organizojë një ekspozitë me fotografi për të nderuar 25 vjetorin e çlirimit të Ferizajt. Kjo ekspozitë do të prezantojë një koleksion tërheqës dhe emocionues të fotove, duke rikujtuar ngjarjet më të rëndësishme të historisë të qytetit tonë. Ndërsa do të vazhdohet me aktivitetet e 12 qershorit ditës së çlirimit të Ferizajt, një ngjarje shumë e rëndësishme dhe mund të themi lirshëm që është një ndër ngjarjet të ndërfesa të veçanta dhe shumë të rëndësishme që festohen në qytetin tonë, e në këtë datë të veçantë me nderim të thellë do të përkujtojmë emrat e atyre që dhuruan çdo gjë për ne, për lirinë tonë. Këto janë njerëzit që vendosën shenjat e tyre në historinë tonë dhe gjithmonë do i përulemi atyre me respekt të madh dhe admirim të pafund. Pra dita e çlirimit të Ferizajt do të fillojë me homazhe të varrezat e dëshmorëve për të nderuar dëshmorët e kombit. Sipas drejtorës, interesimi i ardhasve vërehet në të gjitha aktivitetet, çka presin që edhe në këto aktivitete të kenë pjesëmarrje të kënaqshme. Dihet që këto tashmë janë tradicionale dhe me një kujdes të veçantë stafi i Drejtorisë së Kulturës organizon çdo vit këto aktivitete, të cilat zakonshëm fillojnë me datën 1 qershor dhe përfundojnë me ditën e çlirimit 12 qershor. Interesimi i qytetarëve, sidomos i dashamirëve të kulturës, të artit, kanë qenë gjithmonë të pranishëm aty. Mirpo megjithatë, jo rastësisht në fund të konferencës se shfrytëzova rastin edhe përmes mediave, sepse roli i mediave është mjaft i rëndësishëm për të njoftuar opinionin publik, pse jo vetëm ata që janë të zakonshëm në pjesëmarrjen e aktiviteteve të tilla, por t'i ftojmë të gjithë qytetarët kudo që janë të jenë pjesë e këtyre ngjarjeve shumë të rëndësishme që organizohen nga Komuna e Ferizajt, konkretisht nga Drejtoria e Kulturës Rinisë dhe Sportit. Në ditën e çlirimit më 12 qershor do të ketë edhe aktivitete shtesë përfshir Akademi Solemne e Shpalosit të Shtatorës së Dëshmorit Besim Fazliu në Koshare.